Qytetarët tashmë e kanë ndjekur punën e komisionit hetimor dhe atë çfarë është vërtetuar tashmë, çfarë ka denoncuar Partia Demokratike sapo kanë filluar procedurat, mëtej me interpelancën në kuvend, mëtej me kallëzimet penale në SPAK dhe mëtej me ngritjen e komisionit hetimor. Dhe në fakt vërtetohet ajo çfarë ne kemi qëndruar fort, e kemi besuar dhe e kemi denoncuar këtë aferë që konsiderohet afera më korruptive në këto vite. Unë isha edhe si antare komisionit hetimor, ju e keni parë, unë me zotin Gështenja kemi qenë në inspektim të inceneratorit të Fierit. Tashmë të gjithë e kanë parë, nuk kanë mbetur qytetar i pabindur që ajo është afera nga tre inceneratorët, është një nga aferat më korruptive. Unë besoj tek dhe në fakt qytetarët janë dhe të habitur që ne duhet shkonim ta inspektonim atje, por mirë bëm që vajtëm edhe inspektuam, sepse shteti funksionon me letra, funksionon me akte administrative, dhe ajo çfarë ne ju kemi treguar qytetarëve me akte administrative, ju kemi treguar që aty ka një abuzim dhe ka një korrupsion. Komisioni hetimor ka pasur si objekt procedurat e ndjekura dhe është vërtetuar tashmë që edhe në koncesionin e Fierit procedurat janë në kundërshtim të fortë me procedurat ligjore, me ligjet bazë funksionimit të shtetit. Një nga funksionet tjera të Komisionit hetimor ka qenë vërtetoi abuzimin me buxhetin e shtetit dhe në fakt ky është abuzimi më i fortë, 28 milion euro. Cilët janë dhënë koncesionarit sapo ka lidhur kontratën. Kontrata është lidhur në dhjetor të vitit 2016 dhe impianti duhet funksiononte, duhet vihe në punë pra në vitin 2019 dhe ju e pat tashmë dhe gjithë qytetarët e kanë parë që në vitin 2022 inceneratorin nuk funksiononte, ne ishim aty e pam, kishte betone, kishte ngjyrat bukra, kishte mure me lule, por nuk kishte qëllimin për cilin është lidhur kontrata dhe janë dhënë 28 milion euro. Impianti nuk funksiononte fare, pra nuk kishte asnjë nga elementët e përpunimit dhe incinerimit të mbetjeve aty. Dhe një nga elementi tret i Komisionit hetimor ishte dhe abuzimi me pronën publike. Dhe rasti i Fierit është edhe një rast i qartë ku është abuzuar me pronën publike dhe me buxhetin e shtetit në 10 përzgjedhje që i ka vënë në dispozicion zyra e regjistrimit pasurive të paluajtshme, ata pikërisht kanë zgjedhur pasurinë ku kërkohej edhe një rreth 400 milion lek nga buxheti i shtetit për të shpronësuar një ish privat, ndërkohë që aty kishte pasuri publike në inventarët e bashkisë Fier. Pra janë tre elementë, abuzime me pronën publike, abuzime me buxhetin e shtetit, abuzimi me procedurat e dhënjes dhe lidhjes kontratës së koncesionarit, që tregojnë qartë që rasti i Fierit është abuzimi i rastit, është abuzimi më i madh i ndodhur në këto gjatë në tre rastet, pra edhe Albasani dhe Tirana, por edhe Fieri, ku të treja elementët e hetimit komisionit hetimor nuk janë respektuar. Inceneratori impianti nuk funksiononte, depozita e përpunimit mbetjeve ishte totalisht bosh, ju e pat, ishte ndezur një generator për të vërzhur dhe për të dhënë idenë që po funksionon në fakt, por atje asgjë nuk funksiononte në vitin 2022, ndërkohë e theksoj që kontrata duhet përfundonte në vitin 2019 dhe inceneratori duhet fillonte të funksiononte në vitin 2019. 28 milion euro, janë 28 milion euro të taksave të shqiptarve të vënë në dispozicion të koncesionarve dhe të oligarkëve që më vonë dhe ne kemi denoncuar dhe kemi mbrojtur faktin që gjithë këto miliona euro janë vënë në dispozicion të oligarkëve dhe më pas të deformimit të proceseve zgjedhore. Faleminderit.